Politikari i Serb Nenad Çanak e vlerëson si të drejtë rregullore në rete Bankës Qendrore të Kosovës, sipas së cilës pagesat brenda territorit të Kosovës bëhen vetëm me valutën euro. Ish-kryetari i Lidhjes Socialdemokrate të Vojvodinës ka përmendur si shembull Malin e Zi, që veprojnë në të njëjtën mënyrë për ta kompletuar suverenitetin shtetëror. Megjithatë, Çanak thotë se në këtë fazë duhet treguar edhe kujdes për komunitetin serb në Kosovë. Futja e euros si valutë në të gjithë territorin e Kosovës është një lëvizje krejtësisht logjike. Të njëjtin gjë bëri edhe Mali i Zi në një moment për të kompletuar suverenitetin e tij shtetëror. E vetmja gjë e rëndësishme në këtë moment është të sigurohet që njerëzit në Kosovë që marrin pensione dhe të drejta të tjera nga Serbia të mos preken nga kjo lëvizje. Komuniteti ndërkombëtar reagon me nervozizëm sepse çdo lëvizje e pavarur në procesin normalizimi të marrëdhënieve ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës shikohet vetëm nga prizmi këtyre marrëdhënieve dhe nuk i kushton vëmendje. E mjaftueshme funksionimit të sistemit, ekonomisë dhe sundimit të ligjit brenda kufive të Kosovës, ka thënë ai. Çanak ka folur dhe për reagimet e shteteve të Kuintit, që po kërkojnë shtyrjen e këtij vendimi. Ai e konsideron si diçka të pamundur që një kryeminist i një vendi sovran të dëgjojë të gjitha kërkesat e ndërkombëtarve. Madi politikanin serbe cilëson kryeministrin Kurti si një lojtar të fortë. Kryeministri Kurti është një lojtar i fortë dhe përpiqet të qeverisë vendin në përputhje me bindjet e tij. Të mbështetesh nga partnerët perëndimor është logjike dhe rëndësishme, por zbatimi i pakushtëzuar i ideve të tyre është diçka me cilën asnjëri me integritet nuk mund të pajtohet. Qytetarët e Kosovës duhet të marrin vendime për Kosovën përmes përfaqësuesve të tyre të zgjedhur, ka thënë Çanak. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka pranuar se komunikimi rreth vendimit për rregullorin e Bankës Qendrore, por pagesat vetëm me valutën euro, duke ndaluar përdorimin e dinarit serb, ka mundur të ishte më i qartë për të shmangur konfuzion. Pavarësisht se rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës për pagesat me para të gatshme hyri në fushim datën 1 shkurt mes kritikave nga faktori ndërkombëtar dhe serve lokal, Kurti tha se e kupton që një periudhë tranzicioni është e nevojshme, duke shtuar se një periudhë e tillë tranzicioni vetë ka nisur. Kryeministri kosovar tha të martën se gjatë këtij muaji autoritetet do të ofrojnë informacion që ky tranzicion të jetë sa më i lehtë si të jetë mundur. Në periudhë tranzicioni ku nuk duhet të keqë interpretohet si sulm apo ndarje e thelluar, dhe pasiguria e shkurtër që haset gjatë kësaj periudhe nuk duhet të shfrytëzohet për përfitim politik, tha Kurti. Sipas njoftime për media të lëshuara nga zyra e tij me datën 6 shkurt, Shtetet e Bashkuara të Bashkimit Evropian kanë kritikuar Kosovën për miratimin e rregullore së Bankës Qendrore të Kosovës pa konsultime paraprake. Shëbaja pa ashtu ka kërkuar që Kosova të shtyjë zbatimin e vendimit dhe ambasadori amerikan në Prishtinë, Jeff Hovenier, ka deklaruar se ne kemi shqetësime të thella për mënyrën e zbatimit të kësaj rregulloreje, pasi besojmë se nuk i merr parasysh disa shqetësime të komuniteteve. Kurti sërish përsëriti qëndrimin e tij se rregulloria e Bankës Qendrore të Kosovës për operacione me para të gatshme nuk është kundër dinarit serb dhe se serbët duhet të pranojnë pensione dhe ndihmë tjetër nga Serbia me dinar. Mund të vazhdojnë të pranojnë ato, por ato pagesat duhet të bonohen në llogaritë bankare në Kosovë dhe me euro. Një ditë më herët Kurti u takua me ambasadorët akredituar në Kosovë. Në takim sipas njoftimi, ajo është prej gatshëm të adresoj në mënyrë të shpesh shqetësimet lidhura me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës për pagesat. Faktori ndërkombëtar ka shprehur shqetësime për ndikimin që mund të ketë kjo rregullore te komuniteti serb në Kosovë, pasi ata që nga pas lufta kanë përdorur monedhën kombëtare të Serbisë. Shteti serb u paguan serbët të Kosovës përmes sistemi paralel, pagat pensione, ndihma sociale dhe përfitimet e tjera. Iraku ka lëshuar një parlamentim për Shtetet e Bashkuara në përgjigje të një sulmi. Ajror të mërkurën vonë në Bagdad, që vra një komandant të lartë të milicisë pro-iraniane, Kataib Hezbollah. Komanda e përbashkët operacionale Iraku që e quajti sulmi një agresion të ri nga Shtetet e Bashkuara, duke shtuar se masa ka vepruar për të minuar të gjitha mirëkuptimet midis Irakut dhe SBA-s, zëdhënësi përsëriti gjithashtu atë që tha vendi, pasi rrisë parë të sulmeve të SBA-s në Irak, të premten e kaluar si hakmarje për vrasin e tre ushtarëve Amerikanë në Jordani, që të t'i quan të sulm për një shkelje të sovranitetit të Irakut. Kataib Hezbollah konsiderohet milicia me fuqishme mbështetur nga Irani në Irak dhe një pjesë e një konsorciumi milicish të sponsorizuar nga shteti në vend të njohur si PMU, Forcat e Mobilizimit Popullor, shumë prej tyre milici që ndihmojnë në ruajtjen e sigurisë atje. Por vetëm disa ditë pas vrasjes së ushtarëve amerikanë në Jordani, më 28 janar, Kataib Hezbollah njoftoi se po pezullonte operacionet e tij ushtarake kundër forcave amerikane, gjë që u pa si shenja se grupi kishte frikë nga një goditje nga SBA, ndaj vetes si dhe pro të tjerëve. Deputetet e Bardhit dhe Berishës vijuan edhe sot skenarin e kaosit në kuvend me zhurmuese Bilbila. Deputeti Flamur Noka mbuloi me miell gardistët dhe sekretarin e përgjithshëm të kuvendit si hakmarje se nuk i lanë të hynin 23 përjashtuarit në seancë. Dar Sula hodhi euro dollar fals drejt ministrave deputeteve socialist. Gazmend Bardhi ka hedhur akuzën dhe kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha se është paraqitur në kuvend herët pasi ka zbatuar mesazhin e Partisë Socialiste që të shkoj që në orën 9. Edhe sot e pat që pavarësisht se me një urdhër të palishëm, pjesa dërmuese deputetëve të opozitës, përfaqësues të qytetarëve, nuk u lejuan të futeshin në sallën e seancave plenare, edhe pse nuk kanë kryer asnjë shkelje të rregullores,
si një tentativ për të formalizuar përjashtimin de facto të opozitës nga parlamenti, për sëri, grupi parlamentar i Partisë Demokratike vijoi aksionin për të shpjeguar gjithë shqiptarve që ky nuk është një parlament normal dhe se sa kohë opozitës i mohohen të drejtat e veta kushtetuese, nuk mund ketë një falsitet në parlamentin e Shqipërisë përmes një normaliteti të rrem që në fakt nuk ekziston sa kohë shkelet rregulloria dhe kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Deputeti demokrat Dar Sula u shfaq në kuvent me një veshje ndryshe, i veshur me një qaketë mbuluar me euro dhe dollar. Sula tha se kjo veshje është një mesazh kundër kthimit të bastëve online. Ajo tha gazetareve se pasi pasruan lekët të pista në ndërtimin, kjo qeveri po kthen bastët online që të bëjnë pastrimin e parave. Sepse para 10 vitesh ju i kujtohet gjithë deklarata e fortë e majorantës dhe kryeministrit që tha do japim fund marrëzisë, kurse sot ka filluar dita çmendurisë për majorancën. Pra, përfunduan pastrimi i parave në kullat e ndërtuara dhe sigurisht krimi organizuar, trafiqet të kokainës, të heroinës që të investoheshin në ndërtim, pastrimi parave që bëhet në sektorin ndërtimit. Ndërkaq, mbas seancë foli dhe Flamur Noka, i cili u shpreh. Dolin me ambulancë, kryetaria e kuvendit hyp në ambulancë dhe del nga seanca. Po pse ky është kuvendi i Republikës së Shqipërisë? Ka gjë më të rëndë se sa kjo që ndodh, që të përjashtosh gjithë opozitën dhe pastaj kërkosh që edhe ata të heshti dhe mos të reagojnë në korrigjimi? Ka parlament në botë që ndodhë kjo gjë, përveç të parlamenti Edi Ramës dhe i lindës parlamentit? Ka vënd ku demokracia ushtron zvun të tijë ndaj opozitës si në Shqipëri? Ka vënd ku opozita kërkohet me shdo kusht të burgoset, të arestohet, të zhduket, të zhbëhet dhe të instalohet një monizëm përveç të në Shqipëri? A mund në thot dikush që fari ka ngell opozitës tjetër përveç të ngrijet në këmbë dhe të reagojë?